Më 26 tetor, Gjermane do të drejtohen qendrave të votimit për gjetur pasardhësin Angela Merkel, gruas që për 16 vite ka përcaktuar fatin e Gjermanisë dhe jo vetëm. E kur gjithë sytë e botës të dielën do t'jen të drejtuara nga Berlini, në vend sondazhet tregojnë një paqartësi. Mundësit për një fitore të thellë janë eliminuar dhe Armin Laschet, Olaf Scholz dhe Annalena Baerbock janë në pritje të verdiktit final të së dielës. Vetëm Otto von Bismarck dhe Helmut Kohl kanë shërbyer më gjatë si kancelar të Gjermanisë sesa Angela Merkel. Bismarck krijoi një perandori dhe sistemet e para të pensioneve publike dhe të kujdesit shëndetësor në Evropë. Kohl ishte figura përgjegjëse për i bashkimin e Gjermanisë lindore dhe perëndimore dhe ra dakord për zëvendësimin e markës Deutschmark me euron. Edhe pse arritjet e Merkel janë më modeste, në 16 vitet e saj si kancelare, ajo ka kaluar një sër krizash, nga ato ekonomike deri në pandemi. Aftësitë e saj për gjetur një konsensus i kanë shërbyer mirë vendit dhe Europës. Merkel në 16 vite ka luftuar mbi të gjitha për të krijuar një Gjermani dhe një Europë të qëndrueshme. Përfshirja e saj në projektin europian është rritur nga kriza në krizë, deri në pikën e pranimit të krijimit të një borxhi të përbashkët për financimin e fondeve të rimëkëmbjes pas pandemisë. Eurodeputetet europian e konsiderojnë atë si një simbol të qetësisë edhe në situatat më të vështira, një shembull që duhet ndjekur, qoftë nga thjeshtësia që e karakterizon si njeri dhe si drejtuesja e një prej ekonomive më të fuqishme në botë. Gjermania pas Merkel është një vend i begat dhe i qëndrueshëm, por me probleme të cilat nuk mund të vonojnë të shfaqen. Gjermania post-Merkel ka nevojë të investojë në fushën e digitalizimit të sektorit publik, i ngelur prapa vendeve të tjera europiane. Qeveria e re e ka të domosdoshme reformimin e sistemit të pensioneve, pasi gjermanët po plakën shpejt dhe numri i lindjeve ka rënë ndjeshëm, duke shtuar ndjeshëm barrën buxhetore. Më rëndësishmja, qeveria e re duhet të tregojë dhe të përdorë ndikimin e saj në Europë dhe më gjerë, sidomos duke pasur një rival si Rusia të paparashikueshme, një kinë që po zhvillohet ditë pas dite, dhe me Shtetet të Bashkuara si një aleat të paqëndrueshëm, çfarëdo që të ndodhë, dhe pavarësisht nga larmia e mendimeve për trashëgiminë e saj, brezat e ardhshëm do të lexojnë për një nga gratë më të fuqishme në botë dhe rolin e saj në historinë europiane.